me nga shkolla për këto arsye. Ky fjalim i kryeministrit është në vitin 2017 në iftarin e organizuar nga ONU në fushatën zgjedhore të vitit 2017. Dhe unë duke besu... Ramazan. Po, dhe unë duke besu që kryeministri vazhdojnë ende me pasu qëndrime. Nuk e kuptoj... Vazhdojnë me pasu këto qëndrime. Duke besu që kryeministri vazhdojnë me pasu këto qëndrime për shkak që paktën ashtu e besoj. Nuk muj me kuptu edhe pas shumë insistimeve dhe pas shumë kërkesave që ministria e arsimit reziston në këtë mos për ndryshimin e uzimit administrativ, i cili është uzim ku ka interpretim ligjor nga zyra kryeministrit që është jashtëligjshëm. Është duke mbajtur një uzim jashtëligjshëm në funksion, i cili e pengon të drejtën e shkollimit të vajzave në Kosovë. Kjo është për mua pa kuptim dhe në këtë përgjithësi është përgjegjës jo vetëm ministri, apo është qeveria, është edhe kryeministri për shkak të plotësisht të drejtën, për shkak që e ka plotësisht të drejtën të marrë masa edhe ndaj ministrës, nëse ajo nuk bind dhe nuk ka vullnetin që ta ndryshoj dhe ta largoj këtë udhëzim administrativ. Atëherë ç'është problemi? Problemi që është, besoj që duhet me u marr me ata ku e kanë problemin, por tek ministri mendoj që është mungesa e vullnetit dhe dëshirës për me larguar udhëzimin. Është edhe mungesë që kryeministri Kurti nuk po ka mundësi të merret më shumë me çështjet e tjera aktuale përveç që në çështjeve ose shtrirjes në veri, të cilën kjo çështje nuk është vetëm e këtij viti. Këtë problem me këtë udhëzim administrativ ekziston në çdo fillim vit. Edhe në vitin 2021, edhe në vitin 2022, edhe në vitin 2023 na kemi reaguar. Prej mesit vitit 2000, do të them më shumë se një vit ka, në fillim vitit në fakt 2023 ne si deputet, një grupi deputetve, nuk i kemi votu asë një legjë cili ka orë nga Ministria e Arsimit. Në shenjë kërkesë dhe revolte për qeverin që ta ndryshoj këtë udhëzim administrativ. Ju kemi njoftu edhe kemi kërku edhe në vitin 2022, edhe në vitin 2021. Unë e kuptoj që tash në këtë kohë, ndoshta mundet me qeni i angazhume dhe ngarku me qështje tjera mirë, po kjo është problem i cili është prej fillimit të kësoj qeverisë, ka pas mundësi në kohën hapsiren, mirë, po nuk është marrë asë një hap, asë një veprim për eliminimin e këti problemit dhe nuk mund të quaj ndryshe përvecë mungesë të vullnetit politik, por pse jo dhe vullnetit personal të ministrës. Po, Ramani Tazëm, në rastin e fundit, një prej deputetve të zëshëm për rastin e nxënësës me Shamishe, ishte edhe Gramoza Kusholli, në anën tjetër kemi edhe deputet të tjerë në grupin parlamentar të vetëvendosës që kanë bindje të ngjashme me juve. Pse vetëm dy deputet i bashkohen koalicionit Lista për Familjen, ku janë të tjerët, a do të jenë edhe politikan të tjerë nga vetëvendosja që ju bashkohen e të ardhmen? Unë mund të them që projekti politik Lista për Familjen